Nëse ja gjon emrin qëtina, t'ja 50 euro. Avocado. Ah, oui. Merde. Që ta kesh të marrë? Mango. Që ti 50 euro. Qka të lyp? Nuk e di. Jam unë. Me shumë ka pa ha, ej, për këtë ju të të varë, e ma një bemen kur hajshme me shumë ka. Më duket kërkush mos po ha. Kujte që gjatë këtë rez? Me pas, nuk i dije. Kur na vi. Po shumë është. Sa kile i ka? O ve këshëre, Elona Lirimi. Ku na pa hansh? Për këtë ju shqiptarët e Maqedonisë këqyrën e pa speca special Makedon, biber turshu. Filan sup me mo. Qëto marokene? Pse? Që është marokane? Po s'ka të tovarës të kësha marrë. A na kanë mit në kësem problema? Po. Qa? Suxhuk. Suxhuk Prizreni. Jo. Unë se kam të qmara. Kush e të vetë? Këtu jam rrit. Sorry. Guys, i krytëm keq që patëm me i ble, tash ndoshta ju bëjnë një recet, nëse keni qef. Edhe këna blej stane për Ramazan. Edhe ma dha një simit falas, ke shumë, shumë e sjellshme, shumë e mirë. Kush? Ajo qika. Fizikisht o mund të? Mos janë e sallaile, më shi me prish Ramazanin. Pyetje ke. Pse e kitë A burra thove- kërë shto a be thove- oz. A thove ke shumë e bukur, tash fizikisht? Jo, Tash thove shumë e jo, mirë. shumë e mirë, e Po, dhe sjellshme. A, e sjellshme. Po, fizikisht, në shtytyt ka pëlqy. Ja, se u, subhanallah, asta. Oj, Sa po kush? oj, ma mirë del pekire, se se më nervoz. Ika. Ik! Do çokolata kështu. Ti kum ble do dhurata kështu. Ta kum ble një parfum. Ta kum ble një chips. Ta kum ble do badema. Ti kum ble një body që më se pas ftoft. Kështu. Kur që kanë punë. Ja qëto, ta kum ble qëta. Ta kum ble tjetër. Edhe edhe që parfumin e kum ble. Ha, i vogël është është shumë qa. Qa kemi mbli? Qa kemi mbli? Jo, s'ka me luft kur no. Me ta fiku? Të më të kalë. Ha? Okej. A i kini ndoshta na ide? Jo. Asnja? Ka do na ide? U bona aksidenta? Jo? A ka lidhje me kerrin? Po? S'ke bo aksident? Qa ke bo? Okej, ndoshta pak e kum grith me një ven. Se kur kom dash më parku, Ku, I kum shu stubit. Ku, ku. Hajde. Thash ndoshta në video e pret ma mirë, po s'ka na të prit ma mirë. Thash ndoshta nëse të kallzoj në video, ma pak më vërtet. Qa ke me thonë? Hm? Qa ka më të thonë? E kum ble sa senët, po që ka i qëre. I kum marrë gju 20-30 euro pa lidhje. Tu ble që si sene më një e gritat, që ka në ik. Me qëto më deshe dritën me shka? Dritën thash e blej, s'është problem me këqyra kushtë ke 60 euro. ama. Ama o kon të rosh shi, edhe ka pos mjegull. Pasha Allahin, nuk e di pse hera poshtë du më parku rikthert, edhe kum shu stubit. No, se bon, atë e di. Oh my God, e urej që të ndjenjë. Ka dalë me këqyr. Që me kalu një ditë të mirë. I kallxova një shoqës tem, më tha, okej, e ke prish kerin, tha, ma i ke bo të shpekt shumë të mirë. Po, a? A shkojnë në rreqmi? Jo. Qëto kemi gra. Hey. Te na, tre, tre. Aha, okej, hajt. Okej. Si ja i mirë? Mirë te? Mirë, mirë, faleminderit. Shko le rrugës? Mirë, mirë te? Mirë. Ku shkojna? Ku po do me shku ti? Ku dush ti? Ja ku dush ti, unë s'um pengon. Ja, s'um, s'um. A je sigurt? Ku dush ti? S'po di. A po pëlqen që këve? Po, po. Veni i mirë është, a? Mirë. Shumë, shumë Te veni i di mirë koka. Ëm, shumë koha e keqe sot. as. Ah, e kësa më keq Nuk shio. po nalet shiu veç. S'po fashë se në snap, ka një pak ma i marusha. I marrë shumë una? Po. Jo, po di qysh era parë, masi po... Po dhe pa. E kështu e, familjen e ke mirë? Kejt mirë. E ku jetojshe ti? Në Francë. Qëtu nga Aha. teje. Aha. Ti këtu afër Gjenevës, a? Shumë vend i mirë, valla Gjeneva. A din që kum një kështu, se s'jam kon kur. Ja, po shumë. A po shkruam me ongën ai kon? a? Qysh dush? Qysh po ki qef? Jo, ti që shkoj qef, unë... Ja, son, Ja, son, ja. a son... Qështo, valla? Qështo na. Po dhe. Hajtë se shimi herën tjetër. Hajt, Hajt. kalëm. Aha. Ja, ta...